Në email më erdhi një mesazh nga një nënë, të cilës i kishte vdekur i shoqi. Burri i saj kishte punuar si pilot avionësh. Që kur ai kishte vdekur, ajo ishte lidhur më shumë me gjyshin e djalit saj, me qëllim që i birit kishte një burr në jetën e tij. Në fund mesazhit saj ajo shkruante: "Të lutem, përcilli këto fjalë të mia në emisionet e tua. O prindër, mos i bëni fëmijët të ndihen jetim, edhe pse jeni të gjallë. Këtë këshill u ofron një nën jetimi." Mesazhin e dytë ua dedikoi të gjithë atyre nënave të veja ose të divorcuar. Ndoshta teksa flas për rolin e babait në edukimin e fëmijëve, mund të prek ndjenjat e tyre. Unë ndjej sa keq ndihen këto nëna, të cilët mund të demoralizohen nga këtë fjalë. Megjithatë, ka shpresë edhe për to. Le të kërkojnë për një burrë në familje i cili mund të falë fëmijëve dashuri dhe dëmshuri. Ky burrë mund të jetë gjyshi i fëmijës, mund të jetë xhaxhaji i tij, babai ose vllai i yt. Mesazhin e tretë u drejtoi të gjithë të rinjve dhe të rejave që t'i ndihmojnë prindrit për të qenë miq dhe për të forcuar lidhjet me ta. Më tregon një iri 20 vjeçar se babai i tij e kishte braktisur atë dhe të amën për 20 vjet. Tani që iriu në fjalë mundeste vetë në jetë dhe kishte filluar të korte sukseset e para, shfaqet i ati. Me gjitha të, a i afroj pranë dhe nuk guxoi as ta pyeste se ku kishte qënë gjithë të vite. Rinjve dhe të rejeve u them që këto temat të mos i përdorin për t'u hakmarë ndaj prindërve dhe për t'i akuzuar për indiferentizmin dhe mos për filjen e tyre. Mesazhin e fundit ja dedikoj çdo prindi, të cilit i ka vdekur një fëmijë apo më shumë. Unë duhet i ngushëlloj ata me një hadith të profetit Muhammed, paqja qofë mbi të. Një nga shokët e profetit, paqja qofë mbi të, kishte një djalë të cilin e merrte gjithmonë kur shkonte të dëgjonte predikimet e të dërguarit Allahut, paqja qofë mbi të. Ndërkohë që i ati dëgjonte profetin, paqja qofë mbi të, i biri dëfrej duke i hipur në shpinë, në qafë, mande i varer për t'i ullu në prejrë. Profeti, paqja qofë mbi të, sa herë që e shikte, buzgjeshte. A i nuk vepronte si shumë njerës sot të cilët kur i shojnë fëmijet duke luetur në gjami zemrohen dhe kërkojnë t'i nxjerrin me njëherë jashtë. Kjo vazhdoj deri sa burri dhe djali i ti munguan për një javë resht në gjami. I shqetsuar, profeti, paqja qofë mbi të, pyeti se çfarë kishte ngjarë. Dikush i tha: "I ka vdekur djali, o i dërguar i Allah." Profeti, paqja qofë mbi të, u tha: "Qohoni pas meje, si nuk më keni njoftuar më parë." Kur mbritën dhe hynë në shtëpinë e tij, profeti, paqja qofë mbi të, i tha: "O filan, a do të doje që djali yt të jetonte me ty aq sa të jetoje? Apo dëshiron që ditën e kiametit sa herë që të shkosh të hysh tek një derë e xhenetit, të gjesh djalin tënd i cili nxiton të hapat derë?" Prindi u përgjigj: "Duaj që ditën e kiametit të më hapë dyert e xhenetit." Profeti, i paqja qofë mbi të, ja ktheu: "Këtë ta garantoj unë. Nëse dikujt i ka vdekur një fëmijë, le të bëj punë të mira për të. Nëse në këtë botë ke punuar që fëmijëve t'u garantosh të ardhmen, garantoj të ardhmen në xhenet fëmijës tënd të vdekur, duke i dhuruar vepra të mira. Katër janë veprat e mira që i mbërrijnë të vdekurit në varr: haxhi, umreja, sadakaja dhe lutjet. Për çdo të zbih, varri djalit apo vajzës tënd të vdekur zgjerohet, drita i shtohet dhe pallatet i ndërtohen në xhenet." Por një herë vajtat ngushëlloi një nën së cilës i kishte vdekur djali, e gjeta të rrënuar shpirtërisht dhe nuk e mbante dot veten. Prandaj i thash: "Djali yt ka nevojë për ty në këtë çast më shumë se sa kishte nevojë kur ishte gjallë, e ardhmja e tij në botën tjetër është në duart të tua. Ti ke në dorë që varrin e tij ta bësh një nga kopshtet e paraqesës."